Bekim Zhegrova ishte njëri ndër të rallët që shiste prodhime vendore në tregun me shumicë në Fushë-Kosovë. Pohon se për kujdeset që konsumatorve të siguroj vezë cilësore, thot se nuk merët me import. Kjo të na është njëherë katastrofë, me prodhime, ku shko prodhime, është katastrofë. Se që kjo paket bëhet 9 metera, 20 bëhet 1000 vete, në 7 metra dhëtë me shqitë. 7 metera, paketën për neve në bëhet 9 metra, 20. Tarifat e larta të energjisë elektrike, normat e pavolitshme të interesit për kredi, taksat doganore, politikat fiskale, përmendën si sfidat me të cilat po balafaqohen prodhuesit vendor. Pa tjetë shmimet e në katastrofë lirë në Shqipëri, këtu e në mashtë tretë, 1 euro e 25 cent për rrë këtobla, 1 euro e 30 cent, nuk është tretë, pa tje Shqipëria që mos me prishë tregun e vetë, e prishë të Kosovës, edhe Serbia, mos me prishë tregun e vetë, atje e mund shmimin e shtrejt, e në Kosovë që të të pritë të bikë një nëllë. Por në tregun e Fushë-Kosovës nuk ka vetëm prodhues vendor. Blerim Gërbeshi është importues i pemëve dhe perimeve, ankohet për procedurat e te zgjatura doganore. Dogon kemë probleme, në vënohet mallin, në selshojnë me ku, kjo është mallë që prishë, pasaj vënohet, edhe bënë që më prishë mallet. Të dhënat e fundit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës tregojnë për një deficit të lartë tregtar. Eksportet e Kosovës në vendet e BE-s arritën në 6.9 milion euro, ndërsa importet në rreth 83.4 milion euro. Por sa janë të sigurta produktet që ju servohen qytetarve? Bazuar në praktikat më të mira, gjithmonë prodhimet duhet të jenë më të mira për shkak të një elementi që kanë për parësi, e aje është sepse ato janë më afër konsumatorit, do tëtë afati kohur nga vendi origjinës apo nga prodhimi i tyre deri të konsumatorit është me shkurt dhe kja mundëson një freski më të madhe të këtyre produkteve. Përfaqësues të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë janë zotuar se një ndër prioritetet e kësaj ministrie gjatë këti mandati do tjetë mbrojtja e prodhuesve dhe produkteve vendore. Njohës të ekonomisë ndërkash vazhdimisht kanë theksuar nevojën e krijimit të kushteve më të mira për prodhuesit vendor, nga se pa prodhim vendës nuk mund të ketë zhvillim ekonomik dhe punësim.